Migen Basha beson se ka ardhur momenti që Torino të ndëroj faqen pas humbjes së tretë radhazit të cilën e posojnë da Interit. Mes fushori Kosovare pranon se Zikaltrit e merituan plotësisht fitoren. Në piesën e parë kemi qaluar, por kjo është merit e Interit, i cili na vuri në vështirësi pasi kundështarin a bëri presion të madh, deklaroi fillimisht futbolisti shqiptar pas ndeshjes. Nuk i arritëm të bënim lojën ton, kjo është merit e tyre dhe munges efikasiteti e jona, por në piesën e dytë jemi rritur shumë në krahasim me të parën, shtoi ai. Kjo është humbja e tretë radhazi e Granadave dhe në lidhje me këtë fakt Basha shprehet. Rënjet mund të ndodhin, por përveç ndeshjes me Bolonjan të tjerat nuk kanë qenë aq të këqija. Në këtë moment gjërat nuk po shkojnë siç dëshirojmë, por duhet të ndërrojmë faqe. Në fund jep një koment edhe për sfidën e ardhshme ndaj Napolit. Në Napoli do të jetë një ndeshje e vështirë si ndaj Interit. Në Sampdoria ishim të pafat. Kemi shumë të tepër se ata, por nuk ja dolëm të shënonim, ndërsa ata po. Po mendojmë për të ardhmen dhe të bëjmë sa më shumë pik pasi kemi ende javë për të luajtur. Na nevojit e rezultati, por duhet të shkojmë përpara, përfundoi Basha. Torino ndodhet në vendin e 9 me 36 pik.